Mirëmëngjes të gjithëve, i nderuar kryetari i Partisë Socialiste, zotë kryeministër, zonja Klaper, drejtuese e Fondacionit Fridi Sheber në Tiranë, të nderuar pjesëmarrës në këtë akademi politike. Sot realisht ndihem shumë krenar që e kemi çuar përpara një proces që ndodh për herë të parë në Shqipëri në këto 30 vite, e që zëna fillim e ka padyshim tek reforma zgjedhore e cila shënoi një moment historik për demokracinë shqiptare. Hapja e listave në fakt përfaqëson thelbin e vlerave të Partisë Socialiste dhe kjo është arsyeja pse kjo iniciativë u mor dhe u mbështet nga Partia Socialiste. Si partia më e madhe në vend, ne duam të kemi një bazë të mirë të ekipit të kandidatëve për të mundësuar përzgjedhjen e më të mirëve përfaqësues të komuniteteve që të vinë në kuvend dhe të përfaqësojnë zonat e tyre zgjedhore. Parlamenti është themeli i demokracisë dhe përzgjedhja përfaqësuesve më të denjë është detyrimi ynë. Jam i entuziazmuar dhe për interesin e lartë të shprehur nëpërmjet aplikimeve në platformën deputetit që duam, e cila u përkthye në një përgjegjësi të madhe edhe për komisionin përzgjedhës, i cili duhet përzgjedhte më të mirët në qindra aplikime. E kam theksuar dhe herë tjera që falë reformave të thella të jetësuara gjatë këtyre viteve në ndrejtimin e Partisë Socialiste, Shqipëria nuk ka më asnjë lidhje dhe qasje me çfarë ishte 7 vite më parë. Nuk është momenti për të bërë bilancin, por ajo që duhet të nënvizoj është nevoja për të vazhduar në këtë rrugëtim as pak të lehtë. Në këtë moment është rëndësishme të zgjedhim njerëzit e duhur me bindjen se ata që do të kenë mbështetjen e komunitetit që për fillimit do të kenë fuqinë për të cilën ndryshime të vërteta. Me listat e hapura, pushteti i kthehet sovranit, i cili tani më do të jetë zëri vetëm që do të përzgjedh përfaqësuesit e tij. Për këtë qëllim, ne si partia më e madhe kemi detyrimin që të jemi në lartësinë e kësaj sfide dhe të mundsojmë përzgjedhjen e politikanëve më të mirë, më të kualifikuar dhe padyshim më të përkushtuar. Megjithatë, dua të theksoj se përzgjedhja e kandidatëve më të kualifikuar nuk vjen vetëm si rrëdhje e listave të hapura, por edhe si nevojë e sfidave të paprecedenta që po përjetojmë lokalisht dhe po duam edhe globalisht. Projekti i integrimit evropian gjithashtu është një sfidë konstante prej dy dekadash tashmë, e cila për shkak edhe të momentit në cilin ndodhim kërkon vendimarrës të kualifikuar në shumë drejtime. Nderuar pjesëmarrës, shumë prej jush janë profesionistë të shkëlqyer në fushat përkatëse dhe jam i bindur që do të jeni një vlerë shtuar në politikën shqiptare. Pavarësisht i rrugëtimit, vullneti dhe dëshira për të qenë pjesëmarrës në vendimarrjen publike nuk duhet të shuhet në asnjë çast, pasi vetëm me qytetarë të ndërgjeshëm mund të kemi demokraci më cilësore dhe politika publike gjithëpërfshirëse. Në këtë fjalë time duhet ju falenderoj gjithë edhe ata qindra të tjerë të cilët aplikuan, por nuk janë kualifikuar në këtë fazë të dytë procesit. Është një proces i cili do të vijoj për disa ditë në një akademi të mirëfillë politike, ku lektor do të jenë përfaqësues Parlamentit Evropian, përfaqësues nga parlamentet të vendeve anëtare, politikan me një eksperiencë shumë gjatë në shumë prej vendeve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, sigurisht edhe trajner të spikatur në fushën e shkencave politike. Duhet falenderoj forcit special të akademisë, të cilët ndër të cilët ka edhe ish komisioner të Bashkimit Evropian, studiuës të njohur të cilët nëpërmjet eksperiencës dhe njohurive në fushat përkatëse do të jenë një vlerë e shtuar e kësaj akademie. Në përfundim të kësaj akademie, sigurisht një pjesë do të kenë nderin të jenë ekipin fitues të Partisë Socialiste 25 prill, por sigurisht edhe pjesa tjetër janë një vlerë e shtuar dhe të cilëve ose të gjithëve ju ju uroj mirëseardhjen në Partinë Socialiste. Më lejoni ta kaloj fjalën tek drejtuesja e Fondacionit Friedrich Ebert Stiftung, e cila meriton falënderimet tona që u bë pjesë e kësaj iniciative dhe që e mbështeti këtë iniciativë prej fillimit. Faleminderit, fjalën e kaloj zonjën Stine Klaper. Thank you, dear Talant. Dear Prime Minister, dear Secretary General, dear trainers, dear speakers, and of course, dear participants. It is a great pleasure for me to welcome you all today on behalf of Friedrich Ebert Stiftung. Let me first of all thank you all, not for participating in this week, but for your willingness and your commitment to run as candidates in the upcoming general elections. Running in elections
participating in a campaign and finally being member of a parliament can be a really tough job. And it is not always pleasant and a rewarding task in immediate terms. It is hard work. It means taking a lot of criticism publicly and in private. It means less time for family and friends. It means taking difficult decisions. It means finding compromise that is not always fully satisfying and so much more. But it is an extremely important job. It is a fundamental job for democracy, as the parliament is the central organ of a democratic state and the pulsating heart of democracy. No other institution has the same legitimacy. This means that it is clearly a great privilege to represent your fellow citizens, but it is an even greater responsibility. Thank you, everybody, for being willing to take over this responsibility, for being aware of it, and for being ready to fulfill these honorable democratic duties together with all other representatives in a confident and empathetic way, and of course, in solidarity. In order to get there, you will need to run successfully in the upcoming elections, which, as Taulan Bala has mentioned, for the first time will have open lists. So this is a great chance. This is a chance for you that you can use, a chance for a very direct and democratic competition for votes of your fellow citizens. This means creating a direct connection to the electorate, listening to their concerns and communicating what your ideas and visions are to address these concerns. And all this will be very crucial. We hope that this week will be interesting for you and also helpful for you to discuss how this can be done and how beautiful actually this responsibility is to represent and to contribute to progress in this country. Our trainers, Achim Möller and Gwendolyn Jungblut, have worked a lot with potential actual candidates, and I'm sure they will get you to consider how you can best participate in this democratic competition. And in addition, Taulan Bala has mentioned there will be a highly interesting and renowned speaker, and I'm sure this will be a very interesting and exciting program. Probably some of you know us, some might not know who FES actually is, so just a few quick words. FES is a German political foundation. We are a private organization, but we are publicly funded, and we were founded almost 100 years ago as the legacy of the first democratically elected president of Germany, Friedrich Ebert. And just like him, we base our work on the values and ideas of social democracy. This means we work for social justice and for democratic institutions and processes. In Albania, we will actually celebrate our 30th anniversary this year, and we're very glad to be here and to organize workshops, conferences, and trainings just like this week with you. And before I close my brief welcoming, I do want to use this opportunity to put what I said about the importance of a strong parliamentarism in a broader context. Last week's events in Washington, D.C., when right-wing extremists stormed the Capitol, and earlier last year when Nazis broke through security and waved their flags on the steps of German parliament, my parliament building, the Reichstag, and many other events of this kind in other parts of the world show us we cannot take anything for granted, and we constantly need to work to consolidate our democracies everywhere. We need to protect our parliaments, and we need to keep a strong connection between representatives and their voters. Fair and democratic competition and election campaigns and in parliamentary work, the willingness to engage in dialogue and not in boycotts, as well as being ready for compromise in order to create progress for the country and to face all of today's big challenges. All this is actually the best way to consolidate the citizens' trust in institutions, in you as candidates and then MPs, and of course in democracy in general. So let me thank you all again for participating, and certainly please let me thank you, Secretary General Taulan Bala again. And last but not least, a very big thanks to everybody involved in organizing this week of events. To Unida, Odeta, and to Uta, thanks a lot for your great work. So looking forward to discussing with you during the trainings and other events, and thanks again. Faleminderit, Stine, për mbështetjen dhe fjalët tuaja. Sot është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë, e cila sot për herë të parë ka mundësinë të buzëqesh për shkak se fillojmë vaksinimin kundër COVID-19.
Vitin vazhdim do të jenë vite tepër të rëndësishme në rimëkëmbjen e ekonomisë, jo vetëm për shkak pandemisë, por edhe vijimin e procesit të rindërtimit. Dhe duhet ju falenderoj për mbështetjen dhe t'ja kaloj fjallën kryeministrit, kryetarit Partisë Socialiste Edi Ramës. Mirëmëngjes, mirëdita të gjithë pranishmëve dhe duke falenderuar drejtuesen e Fondacionit Friedrich Ebert për praninë e saj, si dhe të gjithë skuadrën e angazhuar së bashku me Fondacionin Friedrich Ebert për të udhëhequr dhe koordinuar këtë fazë dytë të përzgjedhjes antarëve të rinj të skuadrës Partisë Socialiste për betejën e 25 prillit. Dua t'i përshëndes dhe t'i falenderoj për këtë hap kurajoz të gjithë ata që e kanë kapërcyer fazën e parë dhe janë këtu me ne, vajza dhe djemë, të cilët kanë kurajon dhe pasionin për të bërë atë që shumë kush e konsideron ose një hap të kotë, ose një hap të gabuar, të marrurit drejt për drejt me politikë. Natyrisht që politika nuk ka munguar asnjëherë, qoftë në këto vite, qoftë më parë, të japë shembuj të këqij, të japë mësime të gabuara, të japë modele të shtrëmbra dhe deformuara të jetuarit në mjedisin shoqëror, por nga ana tjetër politika nuk ka munguar asnjëherë përgjatë gjithë historisë njerëzimit dhe përgjatë historisë son që të tregoj se pa ndryshuar politikën asgjë tjetër nuk ndryshon dot në hapësirën tonë përbashkët. Të tregoj se në fund fundit për te të gjitha atyre që thuhen dhe për te të gjitha atyre që mendohen, politika është një forcë për mirë dhe faktikisht politika ka lindur për të bërë së bashku gjërat cilat veç e veç nuk i bëjmë dot. Më vjen jashtëzakonisht mirë që ky program, kjo nisëm e Partisë Socialiste, një nisëm e re, një nisëm që faktikisht materializohet për herë të parë në historinë e re, por edhe jo të varfër në eksperiencat Partisë Socialiste, ka gjetur mbështetje për faktin se rreth 1600 vajza dhe djem, gra e burra, përgjithsisht të një gjenerate të re, kanë hedhur hapin që të shprehin interesin e tyre në mënyrë të guximshme. Dhe nga ana tjetër më vjen mirë që në gjithë këtë masë jo të vogël individësh ambicioz, nuk ka qenë lehtë nga ana e grupit që është koordinuar nga sekretari i përgjithshëm për të filtruar ata cilët sot janë këtu për fazën e dytë. Tani më kjo fazë është faza e praktikisht konsolidimit të këtij grupi të ri dhe janë 58 emra që përfshihen në listën e atyre që e kanë prezantuar më mirë veten
kam prezantuar më mirë psen e kësaj nisme individuale, kam prezantuar më mirë edhe fuqin e ambicës tyre. Por naturisht që kjo nuk do thotë që ata cilët nuk janë përfshirë në të listë janë më pak të talentuar apo janë më pak të prerë, po themi, për të përfshirë në këtë aktivitet kaq kompleks siç është përfaqësimi politik, ashtu si kundër kjo nuk do thotë që edhe ata cilët janë përzgjedhur kanë arritur ta shpalosin më së miri vetvete në ato pak minuta që kanë pasur në dispozicion përmes video mesazheve të tyre. Dhe kjo është arsyeja pse nga njëra anë unë i inkurajoj sinqerisht ata cilët nuk kanë kaluar në fazën e dytë që të mos tërhiqen, të mos dorëzohen, të mos likështohen, por të kuptojnë se për ta shpalosur potencialin e brendshëm, për ta shpalosur talentin e tyre për të marrë me politik, duhet punë, duhet përgatitje, duhet trajnim. Dhe nga ana tjetër, duhet ju them të gjitha tyre që janë sot këtu që trajnimi dhe edukimi vetvetes me të gjitha ato për cilat është e nevojshme t'i jesh i pajisur kur merr përsipër të përfaqësosh komunitetin dhe kur merr përsipër të komunikosh me komunitetin dhe për komunitetin është një domosdoshmëri për secilin gjatë gjithë kohës. Edhe për mua që flas këtu është një domosdoshmëri e përditshme për ta ushqyer veten me informacion, për ta ushqyer veten me lexim, për ta ushqyer veten me të gjitha format përmes cilave pasurohet njeriu politik dhe përmes cilave natyrisht zhdërvjellsohen të gjitha ato shqisa që bëjnë diferencën në këtë arenë. Dhe sot janë me ne pikërisht për këtë arsye edhe drejtuesja e fondacionit Friedrich Ebert edhe ata cilët bashkë me fondacionin Friedrich Ebert dhe me Partinë Socialiste nga ana tjetër do të lehtësojnë këtë proces për të gjithë ju duke ju ofruar një platformë trajnimi, një platformë trajnimi përmes sprovash në proces dhe në fund këtij procesi do të përzgjidhen ata cilët do të jenë pjesë e skuadrës sonë në çdo qark të vendit dhe patjetër që për ne do të jetë një jo vetëm një kënaqësi, por do të jetë edhe një privilegj që të kemi bashkë në këtë betejë një pjesë për jush. Një pjesë për jush që vini nga të gjitha rrugët e jetës, nëse mund të thuhet kështu, që nga shpresa, një grua sipërmarrëse dhe nënë e katër fëmijëve tek Kristi, një jurist i diplomuar në Universitetin e Humboldtit në Gjermani, apo tek të tjerë që janë jo vetëm nga vendi, por edhe nga jashtë vendit. Njerëz që kanë punuar në Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, njerëz që janë përfshirë në kauza të mjedisit, apo edhe të tjerë si Briseida që është kthyer në Shqipëri vetëm për këtë sfidë pas një eksperiencë në Amerikën e Jugut ku ka vënë në hapat e para të një përballje me botën e madhe
dihet e veta dhe është përpjekur të krijoj një eksperiencë për tu admiruar realisht. Natyrisht unë i solla këto emra duke parë listën. Nuk do të thotë që emrat që unë solla do të kualifikohen, pse u përmendën këtu. Dhe ata që nuk u përmendën këtu nuk do të mendojnë që këto emra që dëgjuan janë tani më të përzgjedhur, ashtu si kundër mund të kisha sjell edhe plot emra tjerë, sepse realisht me aq sa kam mundur t'i shoh të gjitha CV-t, janë vërtet mbreslënëse. Por nga CV-a dhe nga dia dhe nga eksperienca që ke, tek përfaqësimi publik është një rrugë as pak e lehtë. Mund të dish shumë, mund të kesh një eksperiencë madhe, mund të jesh jashtëzakonisht i Zotit për të shkruar, për të bërë studime, për të bërë analiza, për të hartuar raporte. Mund të jesh një këshilltar i shkëlqyer për një deputet, po nuk do thotë që je i gatshëm që të jesh deputet. Dhe për këtë arsye unë dua t'ju inkurajoj që këtë eksperiencë të re të trajnimit me ndihmën e Fondacionit Friedrich Ebert dhe të gjithë ekspertëve të mbledhur për këtë punë nga disa vende të botës, por edhe nga brenda Shqipërisë, ta shfrytëzoni maksimalisht dhe të përpiqeni të nxjerrni më të mirën prej saj, qoftë për të kapërcyer edhe fazën e dytë dhe për të bërë pjesë e skuadrës sonë, qoftë për ta pasur si një tjetër eksperiencë në ndërtimin e asaj figure që i duhet gjithë së cilit për të kthyer nga një njeri i mirë dhe i ditur në një qytetar të mirë dhe aktiv në përfaqësimin politik. Dhe e fundit që duhet ju them është se të gjithë pa përjashtim, qoftë ata që janë këtu, qoftë ata që nuk janë këtu sepse nuk kaluan në fazën e dytë, duhet ta ndjejnë veten pjesë e përpjekjes sonë, sepse procesi i ripërtritjes, procesi i zgjerimit i hapjes, procesi i përfshirjes së mëtrive, nuk është një proces i mbyllur vetëm në kornizën e skuadrës përfaqësuese në parlament, por është një proces shumë më i gjerë në shumë nivele të qeverisjes. Në mandatin tonë tretë ne do të kemi pa diskutim prioritet si që kemi pasur, përfshirjen e sa më shumë të rinjve në të gjitha nivellet e qeverisjes, dhënien e sa më shumë përgjegjësi atyre që janë më të rinj, kështu që forca me vullnet, me këmbgulje, me pasion, pa u dorëzuar, si në çdo provim të saj natyre, elementi subjektiv është i pashmangshëm, nuk është aritmetik, nuk është shkencë, është perceptim, është të jesh në formë në atë moment, dhe për këtë arsye kush nuk është në formë në këtë moment apo kush nuk arrin të japi maksimumin e vet në këtë moment, nuk duhet absolutisht të ligështohet, dhe shembuj historia ka plot, njerëzish që janë skualifikuar në momente të fillimit të karrierës tyre fantastike, nga komisione, nga konkurse të niveleve të caktuar dhe pastaj kanë lulëzuar në karrierë dhe madje kanë lënë emrin e tyre në histori. Kështu që ju uroj suksese të gjithëve, por dëshiroj që të gjithë të ndjeheni pjesë e këtij suksesi të përbashkët për të cilin ne jemi mbledhur këtu sot. Faleminderit, kryeministër. Kjo është ajo që doja të nënvizoja edhe unë në këto ditë intensive trajnimi, komunikimi,
është shumë rëndësishme të jeni sa më shumë aktiv, sepse pa dyshim ne do ta monitorojmë dhe ekspertët të cilët do të jenë pjesë e këtij vlerësimi të kësaj faze, do të jenë ata që do të sugjerojnë dhe ata që ishin më shumë aktiv dhe që realisht shpalosën vlerat më të mira për cilët kanë ardhur të konkurrojnë në këtë proces. Kështu që ju uroj punë të mbarë, është një akademi intensive gjatë gjithë sa jave dhe do të rishihemi së bashku në ditën e fundit të akademisë për të bërë konkluzionet përkatëse. Kështu që punë të mbarë, kryeministri duhet vazhdoj me çështjet të tjera të detyrës së tij, ndërkohë që detyra juaj për këtë javë është kjo që po filloni tani. Faleminderit.